bashkon në një gjuhë një zakon në flamurin e shqipoj fluturon në shqipja slalet i hap krahet pushton malet këndë e këndë e randë e balet unë në skenat e festivalet Lehona shqiptare botës malet i tregon se Shqipria sa të roj Mirë se erdhët në Post Festival. Mirë se erdhët të gjithë
Në veçanti zonja e nderuar nderi kombit Margarita Gjipa. Një duart të kite të fuqishme nga të gjithë. Një duta. Jemi të nderuar që je pjesë e këtij post-festivali. Na mungove në edicionin e festivalit. Jeni të nderuar të gjithë me pjesëmarrjen tuaj. Të gjithë sa jemi kemi dhënë kontributin që festivali edicioni i 7 të përfundoj me sukses. Sot jemi mbledhur të gjithë të vlerësojmë me certifikata dhe nderime të gjithë pjesëmarrësit në festivalin edicioni i 7, projekt me titull Bit e Bija, talent të rinj, Bit e Bija të nënët Shqipëri. Falenderojmë të gjithë fëmijët, të gjithë mbështetësit, të gjithë mësuesit, prindrit që ndihmuan që këta fëmijë në këto ditë vështira në një të nxehtë në temperatura 40 gradë u bën pjesë të këtij festivali, na ndërruan me pjesëmarrjet tyre, me kostumet aq të bukura, me këngët, me vallet, me gjithë këto talent që janë nder për kombin shqiptar. Është një nder i madh të falenderoj unë si Kristina Ndoj edhe zonjën Margarita Gjepa, që është promotori i realizimit të gjithë këtij festivali. Meriton të përfitojmë më të madhe nga gjithë pjesëmarrësit këtu. E falenderojmë nga zemra me gjithë sakrificat, me gjithashtu edhe gjithë pjesëmarrësit, gjithë mbështetësit të këtij festivali. Tani ne do ja lëm radhën për pak fjalë edhe zonjës Mira Kuranqe, që të fillojmë me dhënien e çmimeve. Sigurisht pjesë e këtij festivali janë edhe talent të vegjël që ishin pjesë e festivalit të nderojnë me këngë këtë ditë të sotme që do ta bëjmë aq të bukur dhe festive. Përshëndetje, ju falenderoj gjithë për pjesëmarrjen në këtë post-festival të festivalit edicioni 7 i talenteve të rinj nga 15 shtete. Dhe falenderoj të gjithë bashkërealizuesit, stafin realizues, nderin e kombit, mbretëreshën e kinematografisë tonë shqiptare, zonja Margarita Gjipa. Falenderoj edhe trupën e pjesë që unë asistova, por thash, t'jeni të paktën ta boni bismillah, inshallah, bësh mirë për fëmijët e kombit. E të rëj me gjithë shpirt, me gjithë dhe më të rëj zonit Beko, që të rëj shëndet, shëndet, shëndet. Ah, falenderit. E jetë gjatësi, sa male. Ne në këtë post-festival, në fakt, jemi mbledhur të festojmë suksesin e 19 qershorit, që ishte një svit, tepër e se ishte vap, 37 grupe pjesëmarrës dhe ndofta dhe unë kam bërë gabime sepse isha në tension se të dali si ma mirë festivali si unë i quaj të barabartë të gjithë fëmijët e kombit si dy fëmijët e mi i kam konsideruar dhe unë të madhit i bërtas po të fëmijës kur jo dhe kjo është ajo parimi që edhe unë me shpirt e kam realizuar dhe Zoti diku më nxori me sukses dhe pa asnjë lëndim, sidomos në fëmijë, sepse është një përgjithësi. Tani ne në fakt doja ta hap me drejtorin artistik Zotin Perikli Shuli. E falenderojmë nga zemra dhe është një sinqerisht njeriu më korrekt që un kam pasur në këtë rrugtim, pasi dhe me 19 qershor më ka dhënë një fjalë. Mira, tha, unë me qese me bukë në dorë, si me patëm ca hamburger për fëmijët. Edhe i thash Keli, i thash lutem, i thash humanizëm sot. E di që nuk është për ty kjo, po humanizëm e nuk është në djerë. Edhe të falenderoj për zemërsi, nuk do të harroj dhe në kur dhe sa të fjarë. Përshëndetje. Unë doja nëse më lejoni
doja të jap ca çmime, ca trofe nderi, sa mirë njohje, dhe pastaj të filloj me ndonjë këngë që besoj unë kam shkarkuar, është Bulçi Zakja. Ftoj dhe Ersën, në fakt juve, ju ftoj që të më sillni USB-n që t'ja shkarkoj. Dhe unë fakt doja të hapja me Ersën, por brenda mundësive, dhe të vazhdojmë pastaj me ndarjen e çmimeve. Njëkusisht juve më sillni, unë do ja lej Perikliut t'i ndaj këto, vetëm emrat dhe është thësht. Faleminderit. Vlerësimeve për gjithë kontributin në këtë festival. Shpresojmë që gjithë jenë pjesë i tifozë festivali. Atëherë një falënderim të veçantë, përshëndetje një të gjithë. Mira, si pas zakonit, e ka post festivalin duke shpëndarë çmime për të gjithë organizatorët, kontributuesit, dhe për ata që ndoshta nuk ishin, por kontribuan nga larg. Profesor Gjin Musta, presidenti festivalit, përndelët festivalit folklorik bërë kontar, mos të lecoj? Absolutisht dëshebra. Okej. Ky nuk është. Po Demirusi është? Jo. Demirusi s'ka. Patë mundovit. Grupi Asambli Shqiponja, s'është. Jakub Krasnihi, s'është. Ishtë? Po, po. Eshtë? Ha. Po ta kje dhe të vetën? Jo, i thu e ostile, arruam, e kem prafa. Po mi më s'ka, e kje është e këmë nërë. Atër e ulime. Zotin Mineve, kolega, së. Shëkisa Li, sështë. Kërëtani me njërë, Lek Prëndës Nihaj. E për mojë që jam 7 vjetë në 7 festivali që ka dha Mira, jam nërë të partë, edhe do të vazhdoj, e do të japë shumë vlera e kontribute për këtë ansambël kaqë të mirë. E falënderoj zërin Mira. Zoti Bahtiar Çera, në kryetari jurisë e vendi nga Johana Shqiptare. Faleminderit, është me gjithmonë të kënaqësi, sinqerisht kur mendojmë nuk janë të leta këta vërmëtari, këto aktivitete, nga që jemi marrë shumë gjatë me to është shumë e vështirë, sidomos edhe me fëmijë. Me gjithë ti mendoj që Mira Koranci i delë kësaj pune, edhe bashkëpunimi me figurat të tila si zonja Margarita Xhepa dhe kolegë të tjerë shumë të rëndësishëm, festivali është shumë suksesshëm. Ju falenderoj gjithëve, të falenderit Mira që në aboni pjesë të surë vintarive. Falenderit shumë. Agim Roza. Unë
ju falenderoj të gjithëve për vlerësimin, por gjithsesi do të falenderoj në mënyrë të veçantë Zamirën dhe natyrisht zonjën Margarita Xhepa për vullnetin dhe dëshirën për realizimin e këtyre aktiviteteve që nuk janë fort të lehta, sidomos edhe në këtë kohë. Urime për shëndetin. Faleminderit. Liria Stafa. Taksosh. Kujtarja me jo, Kristina Ndoje. Princoj Shajonës. Mërë të këtë tjetërë, Zërë Shqif, organizatori, Profesor Shefqet Dine. Faleminderit Kili, përshëndetje të nderuar profesorë të këngës së bukur artistike, të fjalës së bukur artistike. Vërtet ndjehemi nderuar dhe shumë i respektuar që marr këtë trofe artistik, por vërtet ne nga Kosova, nga disa komuna u handicapum për shkak të një ligji qeveritar, për shkak të pandemisë dhe edhe pse i kishim shumë të përgatitur fëmijët, nuk na i lejuan që të vinë dhe të dalim të ngritën atë skenë të bukur aty ku ishte skena e teatrit Veronë. Pra një farë mënyre, një vendim politik ja okuputi krijet artistik. Ju faleminderit, festivalit i uroj rrugtim të mbarë dhe organizime sa më të suksesshme. Faleminderit. Faleminderit zonë Shqeqet, zonë do jardit Gashi, Nogo. Nebi Shala. Sështë. Adnan Jetullahu, Vesus i Suedisë në Shqipëri. Dhe vi, kur të vi e rrata. Ka qëmi në ishin për momentin, po kam dhe unë qëmimi, më ka thanë dhe mua. E da shtu, kjo e thot kjo politi shuli. Për zë unë të ja dedikoj dritës. Dritës! Jo, që ka marrë qëmimi në borit. Urdra. Takzoj. Takzoj se bashkë, takzoj të dytë një lasit tua t'i zemër. Takzoj. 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 Shumë farin di i që kjo, të këtëm që zbëm. Takzoj buri. Etë falim nërës. Kali.